Krimi ka goditur sërish kryeqytetin duke shënuar viktimën e radhës, i cili është një efektiv i policisë së burgjeve. 53-vjeçari Ymer Hajdari është ekzekutuar me arme zjarri mëngjesin e sotëm, fare pranë banesës ku jetonte me qira në lagjen Unaza e re. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 7 të mëngjesit, teksa viktima oficeroi në burgun 313, ishte duke shkuar në punë. Paraprakisht, dyshohet se kjo ngjarje ka ndodhur për motive hakmarrje. Për hetimin e kësaj ngjarje është ngritur më njëherë një grup i posaçëm hetimor, të cilët aktualisht po merren me procedurat e shoqërimit të dëshmitarëve në vendngjarje, marrjes në pyetje, si dhe veprimeve të tjera hetimore dhe procedurale. Sipas policisë, oficeri Hajdari është qelluar me 3 plumba pistolete në makinën e tij Seat, nga dy persona të cilët më parë kanë dhënë pritje. Nga të dhënat e para dyshohet se vrasja mund të ketë ndodhur për shkak të një asmërie që viktima ka pasur në burrel. Një vit më parë nipi i tij nga mamurazi ka vrarë një person nga burreli, vrasje për të cilën vuan dënimi në burgun e Lezhës. Për policinë kjo mbetet pista kryesore e hetimit, por nuk përjashtohet as pista e vrasjes për shkak të detyrës. Blut e kryeqytetit po vazhdojnë hetimet për të zbarë të tjera detaje nga vrasja dhe mbi autorët e mundshëm të saj, ndërkohë që janë sekuestruar të gjitha pamjet filmike të kamerave të sigurisë lokaleve dhe bankave që ndodhen fare pranë vendit të ngjarjes, të cilët mendohet se ka fiksuar momentin e ekzekutimit.